adhurust basketbolet në Art Motion, adresën e vërtet basketbolet vendin tonë, mirë se po vazhdoni që ndroni me bukurit dhe knasit basketbolistike të karnevalit fantastik që pojë në ditën e tretë, këtu në këtë ambjent fantastik palestrës së sporte Miza Irisma në Rahovec. Me ju dhe sontës bashku, do t'jemi unë Agon Femiu dhe bashkumentuosi dhe analisti Andin Rashica. Përshëndetje Agon. Ja, këse Andin i ke parës me lirimin së bashku në një ndeshje fantastike, ndërmjet bashkimit dhe Golden Eagle Lillit, pra adini tashmë se sot paradite vlaznimi fitoj kupën e Kosovës për ligën e parë. Tentimin e dytë pasi vitin e kalun kishtë e pësuar minimalisht nga Feronikli, kurse sot finalin poshtë i ekipin e mrekullueshëm të rinjve të AS Prishtinës për të ngritur trofen. Ndërkohë para pak qaste është përfundoi gjysmë finalja e parë ndërmjet Golden Eagle Lillit dhe bashkimin që e fitoi skuadra Golden Eagle Lillit, duke u bërë finalistja e parë edicionit të si vjetmë të Kupës Kosovës. Dhe tash është koha për duelin ndërmjet të PE-s dhe Rahovecit, që aktualisht është finalisti edicionit të kaluar. Janë këto pra dy skuadra që si vjetë zbashku me Yllin dhe Sigal Prishtinën pretendojnë edhe titullin e kampionit të Superligës në edicionin më të nivelum, më interesant dhe më të bukur në këto 15 vitet e funit. Moti këso garet balancume nuk kemi pa, edhe s'kemi pasur, pra ky edicion i basketbolit po është jashtëzakonisht interesant, apo jo Andir? Shumë e vërtet Agon, vetë vërtet njëra për sezoneve më interesante në këto 15 vjetët e fundit. Të gjithë e kujtojmë ndoshta sezona e fundit, cila ka qenë më atraktivja, ka qenë ajo sezoni 2005-2006. Prej atij sezoni çdo herë kanë qenë 3 ose 2 ose 3 skuadra, cilat ndoshta kanë treguar fjalën kryesore. Mirë po tash në këtë sezon me vërtet mund të themi lirisht që kemi 7 skuadra që cilat çdo herë mund të rrezikojnë njëra tjetrën për të shënuar fitore, e jo pse jo edhe për të shkaktuar humbje. Kemi pasur shumë duele jashtë interesante gjatë kampionatit, mirë po edhe gjatë kupës, gjitha ndeshjet që finale, mirë po edhe ndeshja apo gjysmë finale kanë qenë me vërtet ndeshje, mund të themi, dramatike. Ja, po shkojmë edhe me prezentimin, i kthemi kësaj pak më vonë. Kemi prezentimin e drejtorit PE-s me numër 5, pra Ermal Bojku, numër 9, Arti Hajdari, 10, Ron Grapci, 11, Dardan Berisha, 12, Drilon Hajrizi, kapiten, 13, Mirza Muric, 23, Nigel Johnson, 31, Henry Shirko, 34, Richard Jackson, 41, Valtrin Kastrati, 50, Brett Prowl, dhe 77, Albin Berisha, dhe si zakonisht, tash do të kemi spektaklin, si kurse në NBA, dalën dritat dhe bëhet prezentimi i skuadrës Rahovecit. Do të kemi Indrit Krasnishin, ja edhe një video në fakt i një historiati të Rahovecit, themelimit të klubit të basketbolit. Cili në 5 vitet e fundit ka bërë një mrekulli të madhe në basketbolin kosovar. Lirish mund të themi klubi basketbolit Rahoveci, i cili për 4 vite ka luajtur ndeshjet si një koqir në palestrat të huaja, në palestrat jashtë Rahovecit, deri në edicionin e kaluar të kupës. Po ishini këto e në momentet e fundit kur është reguluar palestra, edicion e kaluar, kur kemi pasur me vërtet edicionin e partë të spektaklit të kupës e Kosovës, ndërsa si vjet është edhe më bukur, edhe më e balansuar, definitivisht e meriton një duar trokitje Rahoveci për punën të cilin e ka bërë, dhe lirish mund të themi se ka qenë viteve të funit një lokomotiv
e mbajtjes së gjallë atmosferës në basketbollin e Kosovës me numër 0 kemi Indrit Krasniqin, me numër 1 Atik Koshi. Me numër 5 Daryl Davis. Arjan Çolaku. Me numër 11 qendra Jabari Craig. Numër 12 Visare Jupi. Me numër 17 Aaron Nwankwo. Numër 21 Ahmet Jupa. Me numër 23 Joshua McCauley, i cili merr duart trokite të mëdha nga publiku vendas. Numër 35, kapiteni i ekipit moshën 20 vjeçare, Bart Dreza. Me numër 45, Leonard Mekaj. Ole dua trokitjen më të madhe deri tash, Artin Morina, i cili është transferi i afatit dimror dhe lirish mund të themi për forcimin më i mirë dhe më kualitativ i Arahovecit. Si vjet, natyrisht, trajneri Marian Ilievski, cili e ullheq skuadrën, dhe kemi trajnerin e ri të PS, i cili sonte e ullheq skuadrën, është ky Beqir Agici, i cili ndeshin e parë shumë interesant ka shenë e ka shikuar, dhe nuk e ka ullhequr për të parë ekipin e vetë dhe ekipet kundërshtare. Pra, është ky dueli i dytë gjysmë final, ndërmjet dy skuadrave që në çerek finale zhvillon dy ndeshje diametralisht të kundërta, derisa Peja pati pun shumë atlet me Ponte Prizreni, nga ana tjetër Aveci mbijetoi duelin fantastik dhe dramatik kundër Trepçës, e cila befasoi të gjithë me takikën e Plantaku, që lirisht mund të themi se ka këndellur njërën prej dy skuadrave më të trofeshme të basketbollit ton. Shkojmë me himnin e Republikës Kosovës. Që në gjysmë finalet mos kemi asnjërën nga dy skuadrat më sukseshme, sepse pas Trepçës martën të mërkurën u eliminua edhe Prishtina, që ndodhë për herë parë në histori, dhe tash këto dy ekipe kërkojnë vizën finale. Pra Rahoveci dhe Peja aktualisht Superligë, Rahoveci është i dyti me vetëm një pikë më pak se Prishtina, kurse Peja aktualisht është e pesta. Këto dy skuadrat deri tash, prej se Rahoveci është inkuadruar në Superligë, janë takuar 12 herë dhe të dyat i kanë nga 6 fitore. Fitore më thellë Peja ka shënu me 17 vetor 2016 me 39 pikë diferencë, kurse Rahoveci me 4 shkur 2018 me 59 pikë diferencë, 111-51. Si vjetë këto skuadra, vetëm të themi se janë taku 2 herë në Superligë, të dyat kanë fituar ndeshjet si mysafir,
ndërsa janë takuar edhe në kuadër të Ligës Ballkanike dhe aty skuadrat për dallim prej Superligës kanë fituar secila ndeshjen si mysafire, pra çdo gjë është e barabart. Lirish mund të themi se sonte, pra një gjë e dim, që sonte nuk dim asgjë, sepse të dyja skuadrat kanë nga 7 fitore dhe kjo është ndeshja e 15. Fitoria e 8 për cilën do prej këtyre dy skuadrave do të jetë edhe më domethënësja deri tash në takimet e tyre, sepse do dërgon në finalen e Kupës Kosovës si vjet. Në këtë takim do të ketë lufte në çdo pozitë. Sidomos në trapez. Craig kundër Jackson, Mago kundër Shirkos, Çallaku ose Altin Morina do të jenë ata lojtarë që do mundun ta ndalin Dardan Berishën ose Drilon Hajrizin. Varet në çfarë mënyre ka vendosur trajneri Ljevski që t'i ruaj këta dy lojtar, ndërsa McFully ose Davis menoj që këta dy lojtar ndoshta qetësia e tyre nëse do të jetë këtë takim do të jetë shumë domethënëse për ekipin e Rauvecit. Ajo që ndoshta mund ta cekim, prezantimi i lojtarëve të Rauvecit si duket po ndikon shumë emocionalisht në fillim të lojës së Rauveci, këtë e pamë edhe në vitin e kaluar në finalen ndaj Prishtinës, e njëjta është duke ndodhi edhe në gjysmëfinalen ndaj Tiranës. Vetëm një çast po të ndërprej, pra këta janë referët Davorin Akishi në mes, ky zotniu i cili është me syza në fokus të kamerave tuaja, është mbajtur jo vetëm klinika, por edhe referët me përvojë të re në FIBA kanë referuar si vjet, dhe si mas fjallet të Davorin Akicit, intervjistën e kemi bërë me të, ekskluzivisht do të mund të ndjekni në asist të hënën, nga ora 21, po e përmbledhi veç me një fjalit shkurt ato që tha Davorin Akici. Në të gjitha, klinikat për refer të cilat organizohon në Evropë, organizimin më të mirë, e bëjnë në Kosovë dhe atë duke i falenderuar ish komisarit Faton Kurshumliut, i cili tash është instruktor, është drejtor i instruktorëve të referve të FIBA-s në Kosovë dhe ka marrë me vërtet lavdata të mëdha. Kjo është ajo që po e them, s'po e zgjasim më shumë, e pa ndarjen e mirënjohjeve, vazhdojmë me atë që ishte duke thënë. Po, ajo që tham, do të thotë ky prezantimi lojtarëve fillim një atmosferë fantastike, sigurisht se po ndikon pak emocionalisht tek lojtarët e Rauvecit në fillim të lojës, dhe në vazhdimësi, si kur po e rimarin vetën, të ekipi 5, mund të them ndoshta loja e tyre në mbrojtje, e cila të do mos dishtë dhe fundit ka filluar të bëhet më agresive, sot do të këtë ndoshta qasën e njëjtë, mirë po duhet veqojmë ndoshta edhe Dardan Berisha do ta ketë. Ja, pra, po më duhet me të ndërprej, më fal. Këtu e kemi edhe selektorin e ri të reprezentacionit të Kosovës, prezantimi i cilit do të bëhet nesër me fillim nga ora 14 në pres konferencën në zyrat e Federatës Basketbollit Kosovës. Është ky Kristos Marmarinos, pra përgjegjësi i ri i Kosovës, i cili do ta uheq Kosovën së shpejti, pra kish më larkë se të jetë në anshme, me fillim nga ora 19:00, direkt, natyrisht ku tjetër vesin adresën e vërtet dhe ekskluzive të basketbolit në vendin tonë. Pra, selektori Marmarinos është ky zotniu i ulur pranë drejtorit të reprezentacionit Grani Trugovës dhe kryetarit të federatës basketbolit Armen Fetahut, dhe i cili do të udhëhesh Kosovën ndaj Islandës e më pas në vikend me 23-tin, pra të dielën, me njëherë do të udhëhesh edhe kunder Luksemburgut në Luksemburg, Luksemburgu i cili vitin e kaluar në poshti në Luksemburg, mirë po masta e demoluam në vendin ton. Edhe 20 sekunda, qka po thua ndin? Qereku i parë do tjetë i rëndësishëm për të dyja skuadrat. E them edhe njëherë, duhet kemë kujtes në ndeshët e kupës ekipet nga topat e umbër, për arsye se janë shumë të rëndësishëm nëse shfrytëzohen. Dhe si pas zakonit, ta respektojmë edhe hymnin e flamurit.
Pra çdo që është e gatshme për fillimin e gjysmëfinalës së dytë. Edhe pas 40 minutave, sipas gjitha gjasave, jashtëzakonisht të zjarta dhe kualitative në këtë ambient fantastik të Mizajrismës në Rovez, do të mësojmë edhe se kush do t'i bashkohet Golden Eagle Lillit, finalistit të parë të edicionit të si vjetme të OSA Thermosystem Final 8 Kupës Kosovës në basketbol të shtunën brëma me fillim gora 23:30 në po këtë ambient. Belshet startuese për vendasit janë David Shalaku, Craig McFauley dhe Morina, ndërsa për pejnë Dardan Berisha, Hajrizi, Nigel Johnson, Henrik Shirko dhe Richard Jackson. Dhe refer të këti dueli, pra Dardan Majuni, Josip Jurčević dhe Nikolaos Ciopanos. Jackson dhe Craig. Dhe topi parë, mirë, po Dardani vendosë të atje mirë edhe pse Craig ishte më i lartë. Dardan Berisha në thellësi atje tek Jackson. Lëvizje mashtruese Jacksonit, i cili herën e parë nuk qëllon mirë, po kërcimi parë i tij në sun. Dhe realizon pikët e para 2-0. Në ndeshjen e fundit, e dim se Rahoveci pati probleme me ekzekutimin e gjuajtjeve të lira, shumë shpejt atje topi për Henrik Shirkon, i cili e kthen bukur topin prapa tek Dardani, dëmtimi i parë për 3 pikë pas sukseshëm Martin Morina. Lojtari i cili në ndeshjen kundër Trepçës, atë ndeshjen dramatike, ka vrapuar më shumë kilometra se komplet ekipi i tij. Craig, lëvizje mashtruese mirë, i revanshohet Jacksonit për ato pikët parës, pra dueli, ashtu si tha Vandini, një për një, Jackson dhe Craig nga dy pikë se cili për barazu rezultatin. Shirko për bale ka Qolakun. Mbrojtje mire Qolakut, i cili a vjedh topin nga dora Jacksonit, edhe pse kërceu më lart Jackson. McFauley, lëvizje bukur mashtruese e tij, tentim për 3 pikë pa suksesshëm. Si tham, Rahoveci ka pas telashe. Opa, edhe një top i vjedhur i Arjan Qolaku tek Altin Morina. Mirë, po e pat atje sa bukur këtë alley-oop, tentim për alley-oop e blokoi Drilon Hajrizi. Çfarë loje, çfarë mbrojtje e të dyja palëve. Dardani për Jacksonin, edhe një top i vjedhur i treti i Arjan Qolakut. S'kan kaluas 2 minuta loj, 3 topa të vjedhur të Arjanit, fantastik! Kur jemi të topa të vjedhur, vetëm të themi që skuadra Rahovecit ka mesatare prej 8 presje 2 topave të vjedhur në kampionat po flasim, dërsa sonte për më pak se 2 minuta Arjan Qolaku i vodhi 3 topa. I motivuar, nuk ka lujt mbrojtjet mirë në ndeshin kunder Trepçës Arjani dhe Punduka sonte është super i motivuar për të luajtur mbrojtjet të mirë. Qolaku e këthen tek Davis, 37 pike, 12 kërcime, double-double i ti, tentimi i Artinit për 3 pik, mbeti shkurtër të herë Johnson. E këthen tek Shirko, i cili e ka karakteristik të ti këto gjuajtjet po thuaja pa kërcyer fare. Këtë herë ishte i pasak. Davis e largon atje Drilon Hajrizin me lëvizje mashtruese, por topi kthehet tek McFauley. Arjani tenton, nuk shënon. Henrik Shirko në kërcim me vërtet. Zia pajtor Shandimbesh, sipas me Henrik Shirko aktualisht në këtë edicion është transferi huaj më kualitativ Kosovë. Për momentin po. Bukur atje Davis, deporton dhe realizon për e përsin e parë të Rahovecit, 4-2. Daryl Davis pati një shfaqje fantastike kundër Trepçës, 37 pikë, 12 kërcime, 5 asistime. Dardan Berisha, fluturim të atje Artin Morina, më i larti në kërcim. McFauley, deporton dhe shënon.
6-2. Një seri e shpejt në këto 90 sekonda e Rahovecit prej 6-0. Është fauli Xhabari Kregut, fauli i parë i tij. Ndoi me intensitet shumë të lartë nga të dyja skuadrat. Të dyja po mundohen që përmes kundërshtimeve të shpejta të arrijnë që të shënojnë. Këtë më mirë po e bën ekipi Rahovecit mirë, po duhet ta cekim. McFulley dhe Davis duhet ta kenë atë gjakëtësinë e tyre në këtë takim. Ja, atje e pranon gabimin personal Arjan Çolaku. Me të vërtet shumë i motivuar, ashtu si edhe tha ti parës. Arjani po e mpron Drilon Hajrizin, ndërsa Davis është në Dardan Berishën. Bloki tre fisht atje për Dardanin, mirë, po me njëherë vjen deri te kthimi. Tentimi Shirkos nga distanca për 3 pik. Drilon Hajrizi kërcen në sulm, rolling nga një pozit jashtë zakonisht e vështirë atje. Realizon për 6-4. Davis kërkon atje ndihmën e Kregut, i cili hapët në pick and roll. Mirë po vendos Davis ta kthen topin në anën tjetër. Tentimi dyti pas suksesshëm i Arjan Çallakut për 3 pik. Nigel Johnson për Drilonin, mirë po shumë shpejt po kthehen në mbrojtje, ka shkelur vinë atje Henrik Shirko. Shumë shpejt po kthehen në mbrojtje, po kanë atë rotacionin e shpejt, po edhe po ndihmojnë njëri tjetrit në mbrojtje lojtarët e Rahovecit. Darë po bëhet ndrimi lojtarëve dhe asnjëherë asnjë lojtar nuk po mbet vetëm. Kjo është ndoshta pika kryesore e Rahovecit në mbrojtje. Mirë po edhe diçka mjaft interesante dueli Davis edhe Shirko, do thotë që të dy po ruajnë njëri tjetrin. Topi vjedhur i Shirkos tek Johnson, kundër sulmi shpejt shkon në kontakt atje. Johnson nuk e lejon McFulley shënimin e pikëve të lehta. Nigel Johnson është 57% i sakt nga vija gjuajtjeve të lira, si vjet në Super League 4-4-25, pra ka pas problem në Super League në ekzekutimin e gjuajtjeve të lira, dhe kjo po vazhdon edhe sonte në ndeshjen e kupës, bëhet gati zëvendësimi. Nwankwo do të inkuadrohet në lojë. Henrik Shirko është futur ma heret në zonën e drejt këndshit, edhe mos i thuj andin më trapez se nuk o më trapez, po drejt këndsh. Okay. Edhe unë e habit në shpesh. Kreg largohet, Aaron Nwankwo në loj, është ma masiv. E hum mirë, po e rikthen topin Nwankwo. E këthën të Arjan Çolaku e treta e ti, edhe huqa e tret kundër sulmi shpejt atje për Drilon Hajrizin. Nuk e arin Artini, Artini din të mbri këto kundër sulmi dhe të bëj blokada, këtë herë jo. Barazon, në fakt 6-5 është rezultatin falni. Treshja e Artin Morinës, i cili edhe në ndeshjen kundër Treshën se realizoja Treshën e qastet vendimtare, për 89-86, 9-5, 9-6, më falni, sepse pare semafori kishte gabuar, tash është 9-8, tash jemi në regull, edhe një pikja ashtojmë, 9-8. Në të vërtet takimet, gjitha takimet kanë qenë finale, para finales, më të themi dirisht. Kjo është kup. Fallon sulm, popo. Fallon sulm, vendosje e mire, Nigel Johnson i të dhe njerë të shofim. Ja. Fallon sulm!
Alban Veseli, Alban Veseli, i cili është i lënduar dhe sigurisht mungesa Albanit sonte është jashtëzakonisht domethënë se për Erao Vecin, sepse Albani si vjet ka pasur një mesatare për 11 presje, 6 pikve, 5 presje, 2 kërcimeve, sidomos ato treshet e ti, Shirko, Lanson, edhe njëherë nuk qëllon, luftojnë atje, Wankwo, dhe Jackson, 14 sekunda të reja për sulmin e PS, rezultatin 9-8, Drilloni për ball Qollakut. Gjuan mirë, po nuk qëllon, Wankwo ishte aty. Mirë mbylli koshin. Wankwo ishte atje në thelësi dhe kuar mirë, po me kolli për dalim nga ndeshja e fundit kur huçi shumë tentime për 3 pikë. Sonte në tentimin e ti të po realizon, lufton atje Jackson, kërcimi ti në sun dhe 12-10, 3 minutat e fundit të qerekut par, McFaulli kërkon blokun e Davisit, është fauli Shirkos. Është fauli poshtë atje të shofim, sepse referët, ja, kjo me gjuhë. Këtë e kemi diskutuar edhe me Nakishin, drejtorin e referve të FIBA Evropës, i cili ka thënë se referët ta shëtutje do të kushtojnë shumë rëndësi këtë vendërhyrjeve që nuk shihën gjatë këtëve depërtimeve me gju dhe pjesën e poshtë me të këmbës të cilat për para nuk ju është kushtu shumë rëndësi mirë po e ndalin lojtarin gjatë depërtimeve, e pat edhe këtë herë Shirko ndërshkua me gabim personal, 12-10, 2-50 derin fund Qollaku. McFaulli pranë ti është Johnson, Altina, Altini ishte atje i vetmuar mirë, po vendosi McFaulli të lancën. Dardani ende nuk ka gjuajtur asë një herë. Fauli Altin Morinës, pra Qollaku në Drilon Hajrizin dhe Altini në Dardanin. 5 faula të Rahovecit, deri tash, kam pjocuar bonusin, 2 faula i ka, 2 personali i ka Peja. Josh Peek, Richard Jackson, dhe 5 Peek, McFaulli, kosha shënuesit më të mirë të këto skuadra. Dardani realizoj tentimin e parë dhe të dytin 100% sakt, sonte i koncentruar nga vija gjuajtjeve të lira. Qollaku nuk ja pason atje në Wankwos, falli Drilon Hajrizit, e ndani me dorë atje, blok i mirë ishte në Wankwos, do të shini edhe njëherë. Del aty, shikoni, e ndalë me dorë atje, edhe shtyën blokun. Drilloni shkakton gabimin e ti të dytë personal, i treti i pesë në këtë shërek. Davis e këtën të Wankwo, i cili din të lansoj për 3 pikë, dhe i sjell me këto 3 pikë, 3 pikë e përsi vendasve 15-12. Bukur Dardani të Drilloni, shpejt lëviz topi, Shirko me tabela tje menqur, mirë po pasak. Davis, dhe përton Davis, derin kone shë koridorin. 17-12 është tje përsia maj lartë në Alecin, deri tash bët gati Brett Brown të inkuadrot në loj, luajti me këmba tje. Arjan Qollaku.
Brall ishte I mirë në ndeshjen e fundit kundër Trepçës. Lojtar shumë I falënderueshëm me bllokat e tij, premtimi I Dardanit nga Himalajët atje. Është ky me fakt tentimi I tretë I Dardanit për 3 pik, nuk ka qëlluar asnjë, sikurse edhe Çallaku me Kolli për Artin Morinën I cili deporton për mrekulli atje mbi pike e përsia më e lartë era Hovecit fall është ky I Artinit ndaj Dardanit edhe një herë të shohim do të kemi zëvendësim të Drilon Hajrizit me Arti Hajdarin njëri prej dy zëvendësimeve Njëri për dy transfereve në fakt gjatë minja fatit Dim Ron ka pikrish ky njeri Dardani dhe Arti Hajdari u kryen në pejë në klubin e tyre am për të përforcuar pejë gjitha pikët deri tash I ka realizuar Dardan Berisha nga via gjuajtjeve të lira 4 pikë të ti 8-4 tatë nga via gjuajtjeve të lira 100% sakt nga penalet por efikasiteti do për 3 pik nga 3 tentime, asnjë nuk e qëlloj Dardani, si kurse edhe Çallaku të Krahoveci, të dyt janë nga 3-0. Arti Hajdari, luan brojtja tja afër Davisit, mirë po Davis mbi Arti Hajdari, lanson dhe qëllon për 22-14, Katër treshe deri tash të Rahovecit, Vanko Kërcen, dhe përfundon Çereku I parë, 22-14 për Rahovecin. Ajo që ka kemi mujtë me pa është një dominimi Rahovecit në tentimet për 3 pik, nga 6 tentime, Peja nuk e realizoi asnjë treshe, në anën tjetër tek Rahoveci, nga 11 tentime, kemi 4 treshe të realizuar asaj për këtë kërcimeve. Të dyja skuadrat janë të niveluara nga njëmajt kërcime. Mirë po punduket, andin që Rahoveci është duke mbyllur më mirë koshin e vetë, është duke ruajtur më mirë koshin e vetë, në anën tjetër po e shënon edhe koshin e pejës në kërcime e kanë fjallin. Për talim për indeshjeve të kalume, kur zë lejtari PS ka gjojtur në kësh asë njëri qëtë herë kanë shku të marin me kërcim në gëndeshë asë njëri për tyre nuk përshkën dërso të Rahoveci mbyllje te për e mirë lejtarve edhe aje që e cek më dhe majerët McFoley edhe Davis janë disponim jatë një sënë të që po ja lecojnë edhe më shumë dështë a lejtarve tjerë ka qenë motivimin e tyre për mbrojtje agresive, e pse jo edhe për sënë kupon që edhe Altin Morina, po dhe lejtarë tjerë, po mundohen dhe po jabë maksimum të gjina të top pozitat e tyre për shënim. Dërsa e që avlenë të theksot është që, si kur e kanë ledzuar mi lejtarë të Rahovecit, Henrik Shqirkën I cili qdo erë pas kopjes të tupit në vim për gjojtje për tre pike ka shumë të shpejta driblimin e parë cilin në këndeshën duke e ndalje Pra për dalim nga ndeshja kundër Trepçës kur treshja nuk I ka shku Rahovecit sonte po I funksionon shumë më mirë 4 treshe të realizuara nga 11 tentime një efikasitet Jarë zakonisht I lartë në anën tjetër, nga 6 tentime, asnjë treshe e realizuar e PS Faul është ky I Dardan Berishës. Edhe njerë të shofim.
në loje kemi ati koshin dhe 2 pik këto janë 2 pik po sepse kanë në rrëjë drilone këto pik pra I shënohon Davisit sepse topi ishte duke dalë dhe nuk u qënë të prekësh 25-14 dy fishim me një herë atje kosh fall ati Brett Prallit isha duke thënë për Atikun I cili por sa inkuadrua në lojnë në ndeshje me Trepshen mundemi me thonë se përveç Davisit që realizoj double-double 37.12 kërcime Artin Morinës që ishte fantastik ati koshi ka që një prej tri figurave kryesore në atë fitore sepse ka lujtë shumë pak mirë po për atë kohën që është inkuadruar ka pas 2 dyshe nga 3 tentime një tentim për 3 pike ka realizuar e sidomos ka qenë shumë I ftoht qak ftoht në ato 2 tentimet nga via gjuajtjeve të lira kure pat barazu rezultati në 82-82 në qastit vendimtare 25-16 Qesni mirë nga trenjeri Lijevski që po e prastin edhe këtë akim ati koshit da të regojnë vetën se vetë vërtet këtë jalësh ekipin në rao vetës dhe shumë raste presin shvetimtar Nuk e kam të kjanë se rezultati tani është 24-16 referi të shka reagoj atje dhe të marrin spjegimin pak më vonë Nështë të pjanë gjuajtjeve të lirë të ajtë në timi është gjeur vetëm gjuajtje e lirë një pikë Në regla të në gjeur vetëm një pikë një porë Edhe 5 sekunda për këtë sun Davis nga një situatë e vështira Tje Shirko Të përton nga koshi në kosh Coast to coast I Henrik Shirkos Shumë I shpejt ishte këtë her 24-18 Dhe nga një pozite Vështira tje me këfoli Gjuajti me këthim prapa 26-18 Bukur atje në depërtim Realizon Dardan Berisha 6 pik të Dardanit Tentimi ti I par nga loja për 2 pik dhe realizon Blokin Vankos Pik e roll I ti por vendos Mekfolli ta kthej topin shpejt Depërtimi Arianit E pasoj atje të Vanko mirë po Ishte I vëmendë shumë Driloni I kuadrot në loja Arti Ajdari Shkon për të pushuar pak Henrik Shirko Si duke treneri 5 në kodë shirë që vetar Në këndërësëm të bënë shumë driblime Kështë da për këtë arsujë në drejë shirë për në Arti Ajdari Pas që në shumë aksioni shirë për përmerë topin dhe bënë shumë driblime Dhe nuk për ka shumë probleme në pasën e pa në këndërësëm Foli Artit Në vine gjuajtive të lira për sëri Daryl Davis I cili Realizon 4-2 nga vja gjuajtive të lira Lojtari par me pik 2 shifrore 10 pik të ti për 27-20 Isak Leja, për erë të parë sonte kemi Leo Mekaj, ndërgot nga loja ti koshi, në loj Leonard Mekaj, ish reprezentuesi I Kosovës, në felsia tje për Brett Prallin, Dardarin shpejt, të vistopi Johnson, tenton për 3 pik, Prall, me të vërtet lojtar shumë I falenderuar shumë, Arti Hajdari ka depërtimet e ti të mira, prall,
Lëvizje bukur atje, asistimi bukur I artit për prallin, I cili bëri një pivot të mirë, dhe si kurse në basket, e realizoja të koshin prapa kokës, 28-22, Ariani, tenton për 3 pik nga distanca, 4-0. Me përtejt me I ka një leta shumë I këtësim shumë, pas dy lëndimeve që I pati në hundë, e ndër për rezikon që putët në duele. Tje u taku me Leonard Mekaj dhe ja biseduam edhe ja të roqëm vretin që po luam pa mas, ku thot që mas ka po I pengon, mirë po pas një lëndimi të tirë qëfare ka pas dhe operimi të hundës, me dërtet është rezik shumë I malë të luash pa mas. Si do qofta e din më së mire, ndër 28-22, pra kemi një rikëtim do shtatë të PS e cila e stabilizoj pa të lojën në këto 3 minutat, në 2 minutat e 40 sekundat e para të qëreku të dytë. Për kundër problemeve në gjojtjet për 3 pikat apo mundohen që për mes lojës në nënkësh të asumojnë ekipën e Raovecit e cila po mundohet që të mboj e fërsin e kryuar epse do të ketë shumë probleme. Pasi që po ka rënje të Lewis, e cila mund dhe qot edhe të skodra e pesmi, po prap se prap në vazhdimësit, në qereku të dytë, ekipi pes po ka koncentrim më të madhë, se sa ekipi Raovec. Duhet themi se skodra e pes ka tentuar 8 herë për 3 pikë, dhe nuk ka realizuar asë në treshe, në anën tjetër kemi 13-4, pra 2 tentime në këtë shërek, nuk kanë qëlluar asë njërë të dyat I pati Ariani Qalakut. Mirë po ajo që po bjen në sy, është që Raoveci në fakt Peja, 18 pik I ka shënuar në brendit të drejtë këndëshet, ndërsa 10 prej tëre, janë rastet nga kërcimet në sunë, pra ato topat e përmirësuar. Në anën tjetër, Raoveci nuk e ka realizuar asnjë pik nga kërcimet në sunë, pra nga përsëritja e sulmit, po në sulm atje. Bret Prall, reagon atje trajneri Beqi Rogic, da I vendimit të referit Ciopanos. Gabim në hapa nga Davis. Tre topa është këtë topi I katërt I humbur I Raovecit. Tre topa të humbur I ka Peja. Drirën Hajrizi me përvoja të jenë daljët. E dërgohë pak një hapë më mrapa Davis dhe realizohë për 28-24. Drilloni të ndeshqyzoj shumë mirë të situata, si do më të tëre ka opsirën e duër. 6 pik të ti Artini edhe njëherë I vetëmuar. Për 3 pik të herë nuk qëlloj, ishte I penguar nga Drilloni. Mekaj shkakton nga mim personal nda I Dardanit. Lëvizje mashtruese e Dardan Berishës. Drejt mund themi ndërshtaj I dur I ekipët të pesë brashit se po ka shumë vonesa në lojën e pick and roll e tek Peja. E tani edhe një deportimi shpejti Nigel Johnsonit I cili realizon pik të para, 2 pik të ti ka dhe 2 kërcime për 28-26.
Mekaj. Me tabela atje Gjuan nuk shënon. Rollingi Drilonit, i cili pengohet nga Nwankwo atje. Mbrojtje mire Nwankwos. Tentim për 3 pik. I pasuksesshëm ishte atje Drilonia, i cili kërceu. 12 me 6 aktualisht në këto 5 minutat e para. E zbut peja disa avantajin. Edhe një tentimi pasuksesshëm i 4 i Dardan Berishës. Dhe time out si pas gjitha gjasave ka kërkuar trajneri Ilijevski. Pra 12 me 6 edhe njëherë. E kjo është ai deportimi i Shirkos në kundërsun nga koshi në kosh. Nga 6 pikë të realizuar atë peja, kosha shënuesit më efikas janë Dardan Berisha, Drilon Hajrizi dhe Richard Jackson, i cili shënoi të gjitha këto pikë në çerekun e parë. Në anën tjetër tek Raoveci me 11 pikë të realizuara përsëri lider është Daryl Davis, 7 i ka McFoley dhe 5 pikë i ka realizuar Artim Morina. Po shohim 5 majt kërcime të Raovecit dhe 18 të Pejës. Pra, po e vrem një dominim, sepse ishin të barabart 11 me 11 në qerekun e parë dhe tash kemi një dominim 7 me 4 në kërcime në këto 5 minutat e deri tashme. Është ta pak Mungesa dhe Gjavari Kregut në nëmbrojtje e bëri të vetën, tenton atje Arti Hajdari, Richard Jackson, dalet në mënyrë të palejuar nga Davis, pasoj atje Arti Hajdari, dhe Jackson edhe pse ishte e preu pak topin Davis, me gjithate Jackson e rimori, realizoj 2 piku ndalë në mënyrë të palejuar. Ndoshta, duhet krejt të futën prapë në luj, për arsye se i vetëmi që mund të ndalë Jackson është ai. Jackson, Majtaku. I cili barazoj rezultatin 28 me 28. Mirë po nga vja gjuajtjeve të lira, po ka të lashe Davis. Në qastet kur i duaj ekipit të ti, realizon treshën për 14 pik të Daryl Davisit. Nga 2 asistime, 2 kërcime i ka Davis. Bloki Drilonit për Johnsonin. Tentimi Johnsonit për 3 pik i pas sukseshëm. Kërkon blok të Nwankwos. I vetëmuar Altini, cili deporton për mrekulli mbi Richard Jacksonin, realizon për 33-28, tash kemi patëm një opa, edhe një top i humburi Nigel Johnsonit, të cilin e largon Beqiragishi për ta inkuadruar në loj Shirkon, një zavendësim shumë interesant. Nëse ka Artin edhe Dardani në loj. Mirë, po edhe Mekaj, edhe McFoley, po edhe Altin Morina janë duke luajtur mbrojtje me të vërtet mjaft mirë ndaj Johnson dhe nuk po lejojnë as pak asnjë hapësirë në fazën e sotme. Davis për Altin Morinën i cili nuk shëllon treshën, Dardani.
me të vërtet shumë mirë po bashkunojnë Dardani dhe Drilloni në këto pasime të vjetë topin Artin Morina për McFallin. Asistimi Artin Morinës për McFallin. Dhe tani kemi një mini seri prej 7-0 pas ati parazimit të rezultatit në 28-28, 7 pikë të shpejta për 35-28 McFalli, i cili realizon pikë të ti të nënta, 14 pikë Davis, 9 McFalli, 7 Artin Morina. Janë lider të skuadrës. E tash kemi edhe nivelim edhe në kërcime, ato që e tash i ka tërhequr vërejtjen treneri Ilijevski parës gjatë time-outit, si duket në mbylljen e koshit më mirë Davis, kjo treshe e ti e cila erdhi në qastet shumë të rëndësishme, pastaj kjo depërtimi Artin Morinës mbi Richard Jacksonin me të vërtet shumë shpejt bukur me dy duar dhe topi vjedhuri Artin Morinës dhe asistimi i ti për 7 pike për si edhe 3 minuta e 7 sekunda deri në fund të pjesës e parë. Orma më e fortë e 5 për momentin. Është loja në kësh 10-0 për 3 pikë. Kështu e ka ndeshjet e kupës. 8 pikë i ka realizuar Rahoveci nga kundër sulmet dhe 4 Pea. Rahoveci startët me mbrojtje 1-2-2 me ndrim të lejtarve e cila për rezulton me sukses, po mbyll depërtimet dhe për rezulton shutin për 3 pikë. Po më duke që ka vrejt Ilijevski që shuti për 3 pik, nuk po i shkon gjuajtjet për 3 pik. Kreg është këthyër në loj, e pa me njerë kërcimin e ti, por nuk arritit të shënën. Dardan Berisha blokot atje nga Arjan Qalaku. Me të vërtet nuk gjuajti Drilloni. E ka shkelur vina kje Richard Jackson. Akcioni bukuri PS, mirë po Jackson e shkeli vin. 35-28 Mekaj. Tentimi Artinit për 3 pik, po Arjan Qalaku. Artin Morina prej ka kërceu Artini atje në sul. Pa, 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 pa. Dhe me një herë në anë tjetër Drilloni që të sënë 37 me 28, 9 pike përsi, 37-30, 37-28 ishte para tyre 2 pikve, tani 37-30, Shirko blokot atje nga Qalaku, kundër sulmi shpejt, mirë po gabon e vjetë fjetop Dardani për Drillonin, i cili thjesht atje nuk komplikon, dhe time out me njëherë kërkon Ilijevski pas asoj serijet të sukseshme, erdhen 2 huqe dhe 2 topa të humbur, të cilat me njëherë në anën tjetër i dënoj Drilloni, i cili aktualisht është duke e mbajtur gjallë në këto qaste skuadrën e 5, 37-32. Drilloni bëhet lojtari i pari i 5, i cili ka realizuar pik 2 shifrore, edhe njëra i topi i vjedhur i Artin Morinës dhe kundër sulmi. Asistimi ti për McFallin. Mirë po ajo që parës Artini bëri. Ja, kjo
duke gjuajtur, shikoni prej ka herdhi, me dëvërtet, nga askun si prej Himalajeve, herdhi fluturojnë bitë të gjitha tje dhe që montoj koshin, një prej aksioneve, definitivisht aksioni më i miri kupës deri tash, dhe konkuron për ty në top. Në vetë aksionet e javës, pa dyshim. E këtu në anën tjetër, me këto 4 pikë të shpeta, Driloni përgjigjet me dëvërtet shumë thjesht, po luan është shumë efikas sonte Driloni. Dhe me 10 pikë të realizuara, është lojtari ma efikas i vetmi që ka shënu pikë dyshifrore për PEN. PES mirë po ajo që ka përvret të lojtarët e Rao Vejs tështë ajo në ndikim shumë të matë të emocione dhe du të kejnë kujtes tani pas që janë duke bërë shumë të ubat umbër. Dardani me Jacksonin bashkë e pranatje tentim për Horog. Opa, në dëshirë për ta marë topin të dytë, Davis dhe Artin Morina ishin të ngatë këtëherë, 37 me 32, topi humbur, sulmi i ri për PEN. Tentim për 3 pik, edhe më tej 4-0 është për treshe Dardan Berisha. Sekondat e fundit të pjesës e parë, Jackson e këthen të Griloni, Nigel Johnson, dhe treshja e parë pas 12 tentimeve, 13-1, e 13-a... Deri është në temi edhe pas 20 minutave. Edhe pas 20 minutave, Artin Morina në sekundat e fundit. Drilon Hajrizi shkakton gabimin, nëse nuk gaboj është kjo gabimi i tret personali i Drilonit, po. Gabimi i tret personalit Drilonit. Mekaj i kuadrot në loja ati koshe. Naturisht shkojnë me blokimin e gjuajtjeve për 3 pik. Krek nuk është i mirë në gjuajtje të lira. Mirë po sonte. Ja pra po realizon edhe Jabari Krek. Dhe dy gjuajtjet e lira, e tim që ka gjujt 4-0 nga gjuajtjet e lira në ndeshin e kalume, Nigel Johnson. Marian Qalaku dhe pjesa e parë për bëllet. Ishte pas skadimit kohës, plus regjin që ta këtëm edhe njerë këtë rast të shofim, 39 me... 35, rezultati pjesës e parë, ta shofim edhe njëherë, dhe po, gjdo që është në regullë, por Arjani e realizoj pasi që është lezuraj ledi i kush, pra e pom një pjesë të parë fantastike, 39 me 35, andin një përmbledhje shpejt. Beja, të lëvën, më temi, u mundua të abazojnë në nënkësh, pas që nuk ishte
taktësi në gjuajtjet për tre pikë, dërsa Raoveci me të vërtet gjithlitar motivuar që të arrinë fitore, u munduan që për mes kundërsulmeve, u munduan me lojë shpejt, mirë pa e që do të qojmë është që edhe McFulley edhe Davis të udheqëm nga Altin Morina, po udheqëm nga mirë lojë në sëllë të Raoveci. Pra nga një randë, ajo që e bëri dalimin ishin treshe definitivisht, sepse Peja nga 14 tentime ka realizu vetëm një treshe, ishte ajo treshe në sekundat e funit e Nigel Johnsonit. Nga 14 tentime, pra kjo i bjen dikur 7%, ndërsa në nënën tjetër Raoveci nga 19 tentime i pati 5 treshe, 100% të sakt janë sonte nga gjuajtje të lira. Pra, ajo që ishte problem kundër Trepqës, ku patën 17 gjuajtje të lira të huqura dhe vetëm 4 treshe nga 32 tentime lojtarët e Raovecit, sonte po i shohim i kanë 5 treshe nga 19 tentime, 6-6 nga vija gjuajtjeve të lira, dërsa Peja, cila kishte kundër Fonte Prizrenit një efikasitet prej 14% për 3 pikë, sonte pra po e shohim vetëm 7% pas pjesës së parë. Sa i përket kërcimeve, edhe aty Raoveci ishte situata në favor të Pejës, 17-15, mirë po shumë shpejt duke u inkuadruar në lojë Gjabari Kregu, dhe sidomos me mbylljen e mirë të Çallakut dhe të Altin Morinës, të cilët ndihmuan në mbrojtje, arriti që të dominoj edhe në kërcime, dhe tash 25 kërcime kemi të Raoveci dhe 22 kërcime të PS pas pjesës së parë. Dhe saj përket topave të humbur, aty Raoveci ka 2 topa më tepër për të humbur 8, dhe në anën tjetër i ka 6 topa të humbur PEA. Pra një pjesë e parë fantastike, ritëm shumë i lartë, një ndeshje e cila premton një pjesë të dytë edhe më interesante. Po shkojmë një pauzë prej 10 minutave dhe në fillim të pjesës së dytë kthehemi përsëri në palestrën fantastike Miza Irisma, në këtë ambient edhe më fantastik.